Maturantët që mbyllën me sukses procesin e maturës shtetërore do të kenë mundësi të hënë në datë 24 korik të plotësojnë formularin e aplikimit për studimet e larta në universitete. Aplikimi për këtë vit do të bëhet elektronikisht përmes portalit të Drejtorisë Rajonale Arsimore në Korç dhe mundësin për aplikimin do të kenë të gjitha ta maturantë që kanë notën mesatare më të lartë se nota 6. Sqarimi në këtë rast e ka dhënë përgjegjësi sektorit të statistikave pranë Drejtorisë Rajonale Arsimore Kostika Kapedani. Atëherë jemi në momentin që po mbyllim fazën e parë të provimeve të maturës dhe të procesit të maturës, si fazë përmbyllëse është aplikimi për në shkollat e larta. Momentalisht, në Drejtorinë Arsimore jam marrë gjitha masat dhe në përshkolla që ditën e henë, në datën 24, korik, të gjitha ata që dëshirojnë në të aplikojnë për shkollat e larta, të gjenë shërbimin e portalit për këtë punë. Ne kemi marrë kontakte edhe me Alt Telekomin që ndërprerja internetit të mos ekzistojë në atë ditë, në mënyrë të tillë që aplikantët mos gjenë shqetësim nga pjesa teknike, megjithatë ne gjithmonë jemi nga dëshmëri për të zgjidhur në kohë reale. Një sqarim doja të bëja për ata që janë pretendentë për shkollën e lartë, e para duhet të zbatojnë ligjin ku mesatarja duhet të jetë më lartë se nota 6. Edhe një vërejtje tjetër, nga kontakti që kemi patur me qytetarë të ndryshëm, në ka ndodhur që disa qytetarë kanë bërë pagesën duke mos e ditur që janë apo se janë pjesë e maturës shtetërore. Ju tregoj vëmendjen, të gjitha ata qytetarë të cilët janë të interesuar për maturën shtetërore, në momentin që po flasim, përfitojnë vetëm ata që kanë bërë gjithë procedurën e këtij procesi. Pra një qytetar që kujtohet sot dhe kërkon të bëj aplikim për shkollën e lartë, por nuk ka bërë fazën paraprake të këtij procesi, që fillonte në muajin mars dhe në vazhdim, në këtë moment nuk e përfitojnë dot këtë lloj shërbimi. Për maturantët që përfunduan me sukses procesin e maturës shtetërore, por mesatarja e tyre nuk e përmbush kriteret për studimin bachelor, universitetet e veçanta ofrojnë programe studimi edhe për ta. Për pjesën tjetër, si që kanë të shpallur dhe në faqin e drejtorisë arsimore, ata që nuk e arrin dot të mesatare, ju vjen dispozicion disa degë dyvjeçare në Universitetin e Durrësit, Kanzës dhe Elbasanit. Për më shumë informacion, mund të orientohen tek faqja darkorçi.edu.al. Si vitin e kaluar dhe si vit, të gjitha universitetet në faqet e tyre zyrtare kanë shfaqur degët që ofrojnë, kotat që kanë dhe informacionet e tjera në lidhje me kriteret e pranimit për degët të caktuara. Çdo interesuar mund të marrë informacion pranë universitetit, qoftë në rrugë elektronike, qoftë edhe në rrugë kontakti direkt me sekretaritë e universiteteve. Gjithashtu në Drejtorinë Arsimore, që në muajin mars dhe në vazhdim, ne gjithmonë kemi bërë rifreskim të informacionit për këtë problem, pra për t'i orientuar sa më mirë këta të interesuar që duan të vazhdojnë shkollat e larta, dhe këto i gjendet në faqen e Drejtorisë Arsimore si informacione. Këtë vit në qarkun e Korçës, numri përgjithshëm i maturantëve është 1800, prej të cilëve afërsisht 68% i përmbushin kriteret e notës mesatare për të aplikuar në universitete.